أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دليم ذلاف دريمت إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات وسلامة يدرقوا محمد عليه الصلاة والسلام Paqja dhe mshira Zotit Gjelle Vala qofë mbi të, mbi familën e ti, mbi shokët e ti sinqer besnik, dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndruar vëllezër dhe motra, jemi tek cikli i ligjëratave meditime kuranore. Ligjërata të syfyrit, të cilat ligjërata tashmë janë të zakonshme, dhe thot në muajt e bekuar të Ramazanit, që është Ramazani 7 me radhë që e mbajmë këtë cikl të ligjëratave, me vetëm qëllim që të jemi sa më afër Kur'anit, sa më afër librit të Allahut azza wa jall, nga se Kur'ani, ashtu siç kanë thënë ulemaja, thot ka zbrit në këtë muaj të bekuar të Ramazan, ka fillu zbritja e ti. Dhe që shë kanë thënë djetarët që Ramazani është për kitazi muaj i Kur'anit, andaj shumisë ndërmuse periudhës sa jemi agjërushëm. Edhe kur nuk jemi agjërushëm, do thot gjatë natës, duhet t'ja kushtojmë një vëmendje të veçantë librit të Allahut azze o gjelë. Edhe kjo sure me të senë son të fillojmë meditimin e saj, do tjetë njëherit edhe surja e fundit që do të meditojmë rrësaj në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. E inshallah Ramazanit tjetër, nëse do Allahu jemi shëndosh dhe mirë dhe jemi gjallë, do të vazhdojmë aty ku do mbesim me lejnë e Zoti Gjellewala. Pasi që kemi përfunduar në meditimin e surës El Mutafifin, jemi tash të surja tjetër, surja Infitar. Edhe normalisht para disa Ramazaneve u a kam bërë me dije që do të startojmë gjuzin e fundit, por nga mbrapa, nga surja An-Nas, do thot deri tek surja Nebe, e pastaj do thot surat në vim. Do thot këto ajete, apo kjo gjuz që është specifik me ajete të shkurtra, dhe njëherit është me shumicën e surëve dhe ajeteve me kase, të cilat trajton qështet e ditës e gjykimit, apo në përgjësi qështet që kanë bëjnë me qështet e besimit. Imi në surën e radhës, surëja El Infitar, e cila surë pra ngërthën në vete 90 ajete. Dhe surëja në fjallë ka zbrit në Mekë. Se përket rënditjes së surës në mushaf, kjo surë është me radhë e renditur në mushafin që kemi në duar tone, me numërën dorë 82. Dhe veçantia e kësaj sure, thot është që ashtu si që është e renditur në mushaf, ashtu është edhe në me numërën dorë 82 nga aspekti i zbritjes, që është nga veçantit e surës Infitar. Thamë që ka zbrit në Mekë, dhe kjo sure, dhe thot, të regon natyrin e njeriut, që shumica e njerëzve jënë mohues kërshit mireve Zotit, dhe shumica e njerëzve quhen pesh kërshit mireve që i ajep Allahu azze o gjel. Surja në fjall nga jeti pardit, a jeti 5, dhe thot, pohon, dhe thot, rinjalljen dhe gjenjen e njerëzve në te, apo gjenjen e gjera që të dodhen në te. Pastaj nga jeti 6 dhe ajeti 8, Allahu Azogjel i atrek vrejtje njeriu që mos të dashurua dhe mos të jepet shumë pas dunjas, nga se njëzgjë e tjil e ban atë që të rebeluat kërshë Zotit vetë dhe të haroj ahiretin. Nga jeti 9 dhe ajeti 16, Allahu Azogjel të regon se bepin kryesor që njeriu apo shumica e njerëzme e mohojnë ditën e logarisë. Edhe ajeti 17, ajeti 19, Allahu Azza wa Jall të regon, dhe thot, për madhështin e ditës e kiametit,
ditë e cila është e frikshme, ditë e cila dhe thot është e vështirë, nga cila ditë jun friksua dhe pejga mërtë Allahu të Azogjeli. Dhe normalisht, kjo sura dhe thot është quajtur edhe sura in fitar dhe thot, ose edhe se me unë fëtërat, po edhe sura thot in fitar qësh është e njuhur. Andaj, kjo sura dhe thot ka fillu për të tregu thot gjyra që ndodhin normal në qiell, në tokë, kur filloi kataklizmi dhe kiameti, dhe pastaj do thot shkapërderja e qiellit, tokës, e yjeve, pastaj shkapërderja e detrave, edhe gjëra të cilat do thot ndodhin për shkak se vjen kiameti. Pastaj Allahu ka lënë një çështje tjetër për të treguar realitetin e njerëzve në përgjithësi, që njeriu do thot dimë që në kryeneç din do thot me ja mohu të mirët Allahut azza wa jall, edhe këto të mira që i posëdon ai i dedikon vetë vetes. Pastaj Allahu azza tregon edhe arsyen pse njeriu do thot ka në këtë gjendje. Pastaj Zoti tregon që Allahu azza wa jall na ka krijuar dhe kemi do thot mbikëqyrës, do thot melekët të Allahut azza wa jall, të cilët meleke i shkruajnë dhe i regjistrojnë punët e robëve të tij. Pastaj Zoti xhelalu ala tregon do thot ndarjen e njerëzve ditën e gjykimit, do thot njerëz faqlum dhe njerëz të shkatruar, e pastaj Zoti xhelalu ala tregon do thot edhe do thot fundin e ardhes së kiametit, kataklizmës dhe çdo gjëje, dhe dalës para madhësisë Allahut azza xhel për të treguar do thot edhe një herë se pushteti i palekundshëm i takon vetëm Allahut azza xhel dhe askujt tjetër. Allahu subhanahu wa taala e ka përmbyll do thot përshtatja e fillimit surrës me për mbylljen e surës. Kemë thonë që jo rastisht Allahu i fillon surrat në formën që janë fillu, dhe jo rastisht i mbaron ato në formë tjetër. Jo rastisht përfundojnë ajetet, do thot, me emrat e Allahut edhe gjërat e tjera. Normalisht kjo është dije që i takon Allahut azza xhel, po jo mundu dietarë, do thot, me përafru, do thot, me çit ursi, duke u bazuar në surën, se do thot si e ka filluar Allahu surën dhe si e ka mbaruar urtësia dhe do thot mësimet nga përshtatja e kësaj natyre, apo fillimi i surrës në këtë formë dhe mbarimi në formën tjetër. Allahu azza xhel tha në fillim surrës për të tregu për natyrën njerëzore edhe nefsin e çdo njeri se ka ngre ajo. Fa alimet nefsu ma qaddamat wa akharat. Njeriu do ta kuptojë ditën e gjykimit se çka ka bëu dhe çka ka lënë mangu, çka u dosh me vepru dhe çka nuk u dosh me vepru. Ndërsa në fundin e surës tha jo me la temli ku nefsu li nefsin shëjë e u l'amu jo me dhilella, dhe thot atë dit kur kush dhe thot nuk përmban të kërkujt dhe smer përgjësi për kërkon dhe as nuk mundit me barët e as kujt, dhe kejt që është e thekon Allahut azze u aqel. Andaj e ka përshtatë Allahut azze fillimin e surës dhe e ka përfundu me përshtatje të tjil. Pasaj Allahut azze u aqel dhe thot para surës infitar e ka sjell surën Tekwir, idha shamsu kuwirat. Dhe ditarët janë mundu me gjithë ursi se pse bash kjo raditje në këtë formë në Kur'an, dhe një surja kuwirat, pasaj surja infitar. Kanë thonë lemoja që të dy surat do thot e kanë kuptimin e njëjtë, do thot e kanë atë skenë përgjithshme të njëjtë. Ajo është ndodhit hallakoma dhe të mire që do të ndodhen dytën e gjykimit. Normalisht kjo sure thotë ka vlerë të veçantë, sikur edhe surat e tjera, vlerë të posaçme në librin e Allahut azza wa xhel, që do t'i veçojmë dy transmetime që i ka shënuar Imam Tirmidhiu, dhe të dyja transmetimet janë të sakta. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, men sarrahu an yanzura ila yawm al-qiyamah kanahu ra'yu 'aynin falyaqra idha ash-shamsu kuwirat idha as-sama'u fatarat idha as-sama'u shaqqat. Thot pejgamberi alayhi salam, kush dëshiron që me pa kiametin me sytë e vet, qysh në dunja sikurse ka filluar mendu dhe është i pa, le të lexojë atë sure. Surën Kuwirat idha ash-shamsu kuwirat, surën infitar idha sema unë fëtërat, edhe surën inshikak idha sema unë shakat. Pra kush dëshiron me pa, dhe thotë pasyrën e halakamës të madhe, e lahtaris të madhe të ditës së gjykimit, e ka këtë mundësi me pa dhe me e vrejt në
këto tre sure. Pastaj, thot Muadhi ibn Jabili, se pejgamberi sa sam, dhe thot, kur më ka saktu imam i gjematit, dhe thot, më ka urnu që t'i pri gjematit dhe t'ua letësoj atyre falen e namazit me sure më të shkurtra. Me surën A'la, Wadduha, edhe surën El-Infitar. Dhe surët e cilat, të selefi kanë qenë të zakonshme më vlezu, bile jon logarit të kësahabët, si letësim kure ki gjematin, dhe thot të moshës së shtyrë në mosh, apo kure ki gjematin që nuk ka mundësi, dhe thot me qëndru në kun, për ta, dhe thot për ta folë namazin me surën më të gjata. Prej veqërive të kësaj surë, para se me dalë tek përkthimi dhe lezimi adekuat i kësaj surë dhe komentimi i shkurt, ose prej, është prej tre surëve që thamë, dhe thot, ndosë kërë me po kiametën kërë të ledzojsh, kjo është veqëria parë, veqëria dytë, se kjo surë është raditur Musaf me numër ndorë 82, po edhe në raditin e surëve si pas shpalljes, është me numër 82. Gjithashtu është prej surëve, dhe thot që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka porosit Muadhi ibn Jabilin, pra për të lezu në namazin e jacis, dhe thot e ka këshilu që me lezu surën El Infitar, e ka këshillu të thotë Muadhi ibn Jabilin sallallahu alaihi wasallam. Nësa leximi i drejtë i surës, përkthimi i saj dhe pastaj komentimi e pastaj rrjedhën mësimet. Tha Allahu azza wa jall: Idha sama'un fatarat. E kur të çohet, thot qielli, thot kur të pëlqas, kur të hallakatet puna. Allahu azza wa jall thana një ajet tjetër: As-sama'u munfatirun bih. Do të përshtatje me këto se ka ajete të cilat e komentojnë. Do të një tjetrën, pastaj ka ajete që komentuat siç pasunë të pejgamberit selam. At dielli, at dit dielli, do thot at dit qielli fali do të çohet. Wa idhal kawakibun tatharat. Edhe kur të shkapërderdhen yjet. Çka është për qëllim? Tafsiri i shkurtuar, kur të shpërndahen yjet. Më nuk do të jetë do thot qielli i bukur siç ka qenë. Më nuk do të jetë i ndriçuar, do thotë qielli me yje. Yjet nuk do të jenë më në vendin që kanë qenë, do të ndanet e zakonshme. Çdo gjë që të hallakatet, çdo gjë që të shkapërderet, shkapërderet në këtë ditë të madhe. O idhel biharu fujirat, dhe kur detet të përzihen nga dritet e mëdha të tokës dhe nga llahtaria ditës së gjykimit. Do thotë, kanë thonë që derdhet të vërshojnë dhe të derdhen tek një qytet, do të bëre përzirje, bëth dhe do të hallaka më madhe në atë ditë, do të përzihen, do thot ujrat e detrave që janë të ëmël dhe ujrat e detrave që do të jenë që janë të njëjt. Do të përzirin nga do thot hallakomat e mëdha që do të ndodhen në ditën e gjykimit. Wa idhal quburu bu'thirat, dhe kur të rrëzohen dhe kur të trazohen varret, do thot përzihen, fillojnë me dalë, është dhe që është në to, dhe thot, do të gërmohen varët, dhe thot, një gërmin të malë përshka kalakamave, dhe do të tunde një fërforme nga dridet e mba tokës, pastaj, dhe thot, këtundje e tilë, edhe normalisht del, është dhe që ka qenë në varë, dhe thot, dhe dalin, dhe thot, dhe qenë të vorosur në varë. Pasa Allah u gjelë kalonë një drejtim qëtër, alimet nefsu me kademot të akharet, a dit njeriu të da kuptoj se çfarë ka vepru dhe çfarë ka lënë mbrapa. A thot kur nëndodh e gjithë kjo, njeriu të da kuptoj se çfarë ka vepru, të da kuptoj se cilat vepra tashmo dhe të merët dhe gëri për Allah të azogjel, dhe të da kuptoj njeriu a dit dhe thot se çfarë ka lënë pa vepru. Dhe ki kuptim nuk i bën dobi ati. Nga sa i cili ka lënë pa kry farzat, do të mjerohet. A i cili ka kry punë, po jo shumë të mira, do të mbijet keqë, sepse ka hub mundësin me qenë vepër mirë, pse ka hub mundësin me qenë, thot, vepër i hajrit. Pasta i tha, Allahu Azza wa Jall, se njëriu e haron Zotin, jepet pas dunjos, dëshiron të pavarësohet fojza, për Zotit, dëshiron të mirat me javesh vetës vetë, edhe një farforme dëshiron me anashkalu Allahun Azza wa Jalla, sikur se nuk po e njef, sikur se me lon harres Allahun e rujt. Allahu thot: Ja ju el insanu
ما غرك بربك الكريم او تنيري استما اشتروي تويت që të çohesh pesh kundrejt Zotit tënd i cili është bujar dhe i cili do thot është Zot i cili është i urt do thot çka po çohesh pesh pesh do thot ndaj Zotit tënd do thot i cili do thot është Zot do thot bujar normalisht Allahu Azza wa Jall këto ajete do thot këta ajete realisht e cek si të reqje vreqjes dhe e cek si kërsenim normalisht me denim sa të cili qohet pesh edhe e haron Allahun Azza wa Jall për shkak dunjas për shkak bukurive të kësaj dunjaje i farfor me apret denimi Allahut Azza wa Jall andaj Zoti ka dosh me i thonë që qka të mashtoj tyje me vëfru kundre i Zotit tëndi cili është fusnik dhe bujarë çka të boni tyje që të bësh i padaxhushëm ndaj Zotit tënd. Çka çtyni tyje që mos jell me këtë sjellje jo të mirë kash Zotit tënd që nuk i ka hije në robit mos jell me Allahun Azza wa Jall. Për arsye do thot ka thonë Allahu Azza wa Jall në hadithin kutsi, o biri ademit, çka të mashtroi ty kundër meje që të jesh i pabindur? O biri ademit, si u përgjigje ftires dhe fletës të pejgamberve. Dhe të këto fjallë, Allahu du të ja thot, bjeve të ademit dhe të një gjukimit, të gjitha tyre që jënë rebelu kashë i Zotit, e kanë anashkalu fejnë Allahut Azza wa Jall, dhe nuk ju kanë përgjith ftires dhe fletës të pejgamberve. Dhe kjo ajet, Allahu Adi Mamiri, Adi Masmiri, kanë thonë lëmaja, ka zbi lidhe me Eswed, Ibn Shurejk, i cili, dhe thot, e ka godit pejgamberin e sërës dhe thot, por në momentin e tillë dhe thot, nuk është ndëshkun nga i dërguar i Allahut. Për ta syja Allahu tha me gharrake, bi rabbike el kerim. Dhe thot, çka shtyni tyje, mo rebolu kash i Zotit tëmë. Dhe dikush mundet me pyt, ky person fjallë, e ka godit për i gamin e sëlam, jo Allah në azogjel, e pse Zotit i tha, çka të bërë ty me më uqupesh kash i Zotit tëmë bujarë, për shka kësa e cili a prejk për i gamin e sëlam. Dhe nuk e respekton pejgamberin e selam, të regon mos respekt ndaj të reguit Allahut, njëkosisht, kjo njeri ka shpal dhe ka të regu mos respekt ndaj Allahut Azza wa Jall. O me ju të rasule, fakat e ta Allah. Kush i bindet pejgamberit a.s. Vese ju ka bindet Allahut Azza wa Jall. Andaj Allahut e ka lidh në gusht, në shtimin dhe i ti, në shtimin dhe pejgamberin e selam. Dhe kush nuk e respekton pejgamberin a.s. A i nuk e ka respektu asë Allahun Azza wa Jall. Edhe të këdyra, të thotë dyjën dy gjatë e selat, shkojnë afer një tjetërës janë të pandashme. Dhe Allahu, shumë vende e ka cek, një gjithë të tilë në Koran e famlart, bile e ka kushzu suksesin me këtë dy gjera. O me ju të illahe, o rasulehu, faqad e feza, fauzën adhime. Kush i bindet Allahu të zëgjët, edhe pejgamberit e ti, dhe se ka koru, dhe thotë, një sukses dhe fiturët madhe. Andaj nëse i bindesh Allahu dhe si mbindesh pejgamberit, do të nuk je bind, ashtu që shkallim Allahu Azza wa Jall me u bind. Pase Allahu, këti njërin që po qohet pesh, ndaj Zotit, për i thot, e ledhi khaleqa ka fesaua ke fa'adalek. Që ki Zotit jotë, do thot, pujar, është ai cili të përsosi dhe drejtoj, dhe bëri njëri dhe të kërëj formë matë mjetë mundshme. Asi e tu dhile gjukun dhe i kujtë jetu u që peshë, as jetu logjiku urdhën e kujt jetu e kundështu, as jetu logjiku se me kënd jetu sjell këtë formë, do thot që nuk i ka hije muslimanit me u sjell. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ndaj që ti Zoti që të ka kriju, edhe të ka, do thot, ka formsu Allahu Azza wa Jall të bëre të drejtoj, do thot, çka të bëni ty mos me i nështru Allahu Azza wa Jall kur e din që ai, do thot, ka kriju në formën më të mirë të mundshme, dhe të bëri dhe të dhatë pamje dhe formë të bukur. Në këtë kontekst, Allahu plot ajet e ka thënë Kur'an. Laqad khalaqna l'insana fi ahsani taqwim. Na kemi kriju njeriu në formë më të mirë të mundshme. Mirë po, nëse ky njeri tregohet me njerëz, tregohet kryeneç, nuk e bindet Allahu Azza wa Jall, thumma radadnahu asfal lis-safilin. Nga kjo formë e krijimit të bukur të këndshme, kemi me ulë në një gradë shumë të ulët të Allahu Azza wa Jall. Fi ayyi surati ma sha'a rakabak. Allahu Azza wa Jall
të bërin e formën që ai dëshiroi, formën e bukur subhanahu wa ta'ala, thot dha formë të bukur që ti kanëherë mund të ngjash babait, miqës, dajës, edhe do thot nënës. Buhariu transmeton dhe Muslimi nga Abu Huraira se një person e ka pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ja Rasulullah, gruaja jeme do thot ka lindje djalosh të zeshk, të zi. Pejgamberi sa më tha, a ke deve? A i tha, po. Tha pejgamberi sa më qëfar gjyre kanë? Tha të kuqe. I dërguja Allah, tha, a ke në mesin e tyre të përhimta? Tha, po. Tha pejgamberi sa më, si mund të jenë, si jenë, si mund të del? Dhe thot, devja përhim kur i kitë kuqe. Tha, ndoshta kjo është qështje e gjinet e të rëshëgum. Atër tha pejgamberi sa më, ndoshta dhe të kjo djali jot, është rezultat i një gjinit që e ka të rëshëgu dhe djali ka dal i zi. Nona nuk është e zis, bama nuk është i zi, djali ka dal i zi. Ja ka po me dhja pejgamberi sa më që nuk ka nevoj me rinjall edhe me kriju, dhe thot, dyshime në familje, po ka mundësi, dhe thot, ndo një gjen, dhe thot, që është i kahmoqëm të katra gjyshi, së të gjyshi kësë më dalë, qoftë të ti, dhe thot, anë e burit moshlit, qoftë dhe gjenetika ka anë e femrës që, dhe thot, një gjen, ka dalë me ndodhë që një, me dalë mas një fazë dhe një periuk dhe shumë të gjatë. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall se tregon njerëzve që ju që po mashtrohuni, dini që çdo gjë që e flisni, çdo gjë që e veproni, Allahu i ka caktuar me laike, të cilat i regjistrojnë me përpikmëri punët e juaja. Tha Zoti, kella bel të kedhibune bit din, ju tha jini qu pesh dhe s'po ndaleni së mohuar e Allahun, se e mohoni ditën e përgjithsis. E ka marrë e din dhe gjykimit, për shkak se atë ditë do të ketë sukses ai që ka din fe islami. Do të ketë sukses ai cili është kapur për këtë fe. E ka marrë edin për shkak se është, do thotë, përgjithësi është amanet arja jonë këtë dunjo. Sa Allahu kur ka krijuar shpirtët, ju ka thënë gjithve, "Elestu bi rabbikum." E ka marrë premtimin, ai unë zotë juaj po kanë thonë. Por shumë prej tyre kanë thënë këtë besë dhe këtë premtim që kanë marrë nga Allahu Azza wa Jall. Andaj Allahu Azza wa Jall i ka treguar që ju të cilët pe mohoni Zotin, po sillen në këtë formë me Zotin, juve nuk ju ka shty asnjë element tjetër me u sjell kështu me Zotin, me pas sjellje të pahishme, vetëm se ju do të jeni ata të cilët e përgjigjeni ringjalljen, e përgjigjeni ditën e llogarisë dhe takimin me Allahun Azza wa Jall. Dhe ky përgjigjeshtrim i tyre i tillë, ju ka shty juve që me pas, do thotë, këtë raport me Allahun Azza wa Jall. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kurse nda juve na kemi lënë për sjellës, janë shkruar të ndershëm tek Allahu Azza wa Jall. Ata din çka punonin. Pra janë me lejet e Allahut Azza wa Jall të ndershme, të cilat nuk nojnë asgjë pa evidentu. Njëkohësisht edhe ruajnë mbrobin nga shumë të këqija. Dhe kemi dy me lejke, do thotë, që janë krahut gjatë, dy krahut majt, katër. Dhe ato që janë krahut të majt, normalisht njëra krahut gjatë, krahut majt, e ka fazën prej namazit sabah deri në ikindi. Ndërsa ata qerrët e kanë prej ikindis deri në namazin e sabah dhe i din të gjitha punë që ju bonin. Pasi Allahu Azza wa Jall e përmbyll këtë sure duke tregu shpërblimin e veprimeve, edhe shpërblimin ndëshkimin e vepër ligjve. Për të tregu që nëse ke vendosë më shumë pesh dhe i Zotit, për edenimi i Zotit, s'ke ku me shku. Tha Allahu, inë el ebrara, lefi, naim. Më të vërtet, njerës të mirë, kanë më pas kreatësi dhe përjetimet të përheshme në gjenet. O inë el fujjarë, lefi, gjahim. Më katarët të shturë do tjenë në gjahnem. Jes leune ajo me din, do të futën të dëgjukime në gjahnem ata që s'kam besu Zotin. Pra, jes leune ajo me din. Allahu Azza wa Jall pra thot, ata kanë më fund gjahnem, ditë në logarisë, dhe normalisht do të gjykohen për shkak të këqijave që i kanë bosa kanë qenë në dunjo. Wa ma hum anha bighaibin. Dhe nuk kanë për të larguar prej dënimit për asnjë çast. Pra, ata kanë mbu kërkesë nga tmerrët, frika, dënimi i dhëmshëm që Allahu më i bua ata me vdek. Mirë po Allahu nuk i ka përse kërkesën. Do të ripërtri likurat trupin e tyre, do thotë do të udigjen, por do të ripërtrihen për ta shiu dënimin edhe më shumë. Andaj do të kërkojnë që, do thot, ti paksu dënimi për një ditë të vetme, nuk do të pranohet, për një qasë saktum, nuk do të pranohet. Do të kërkojnë që të vdesin, por edhe një kërkes e tilë do të refuzohet nga Allahu Azza wa Jall. Wa ma adraka ma yawmuddin, tha Allahu Azza wa Jall, qka bërë ty me ditë se qka është ditë të gjykimit, thumë ma adraka ma yawmuddin, pasaj prapë formë, do thot, pytje, qpar bërë ty me ditë për ditë të gjykimit,
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يوم يد لله أدت الله عز وجل أسكوش نقد دمون دمين دمو أسكويت أدت أتر تشيش يتكون فتم الله عز وجل أنا يمون تاكيش بلنت بلدك أفرلون جهنم وما للظالمين من أنصار سكا بر كيش برسيت نمتار أتو تتو سكا خوش من دموتا أتر تشيش يتكون زود سكين من سي من دمو Të gjitha këtyre do thotë të cilët do thotë normalisht i kanë bërë do thotë padresi i vetes duke u larguar nga feja e Allahut azza wa xal. Për ta syje pejgamberi kur e bu pejgamber i Allahut ndoshte këtë çështje më çarsu kurajve dhe i tha o Benu Hashim shpëtojeni veten tuaj nga zjarret nga se unë nuk mund të ndihmu asgjë tek Allahu azza wa xal. Pra, më u ka treguar çfarë punonin Se puna ju është ajo që ju shpëton, veproni se puna ju është ajo që ju shpëton tek Allahu Azza wa Jall. Wal amru yawma idhin lillah, dhe gjithë pushteti atë ditë është i Allahut Azza wa Jall. Çdo gjë jon nduart e Zotit Xhelalu ala. Dhe Allahu ka thënë këtë kontekst, limalil mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. I kujt është pushteti sot bëhet pyetja, i Allahut normalisht se s'ka kush më përgjigj, i cili është një Xhelalu ala i fuqiplotit subhanahu wa ta'ala, malik yawmiddin, që është sunduesi ditës së gjykimit. Ditës e përgjësive dhe shpëblimit. Thot këtë edhe radiallahu anë, lidhe me këtë ajet, thot pasha Allahun Azogjel, edhe sot i tërë përshetje është i takun vetëm Allahut Azogjel, por atë dit, askush nuk do të mund të kundështoj atë. Këtë unja i kalon njerëzit lirë Allahut Azogjel, me full, me kundështu, i kalon dije, vigilensë, ama atë dit, s'ka kukush do thot, me uqu pesh edhe me kundështu ligjën Allahut Azogjel. Adhe kjo ishte vetëm një hyrje rreth surës الانفطار اذا السماء انفطرت بيتي بما شبيس يعني يسر تبارضوا من تنيت انترمين بار مديتي مدى بروسية تتمسيمة اكسي سورة مبغشتورة بار كيو دو تيتا دو سورية فوندي نيهرت بار كيت موهي تبكوار ترمزانت چرشت دو تن كوادر تليجيواتا بتا سفير يو دو شوي سفير تليت دو لودة تبرانوارا اجنم تليت تبرانوم زودة دمسميل والحمل رب العالمين